Të dashur miq të Health Matters, mirë se vini në episodin e radhës. Këtë herë në një intervistë shumë interesante me doktor Gani Çekun, kirurg pediatër, do të flasim për më të dashurit tan fëmijët. Çfarë problemesh kanë ata më së shumti? Si trajtohen në ÇKUK? Cilat janë rastet më sfiduese në karrierën e tij dhe cilat janë këshillat e tij për prindrit? E ndjekim intervistën. Të dashur miq të emisionit Health Matters, sot në studio kam të ftuar njërin ndër kirurgët më të njohur në vend. Me ne është kirurgu i fëmijëve, doktor Gani Çeku. Faleminderit për intervistën. Kënaqësi jemi. Doktor Gani, fillimisht na tregoj çka ju frymëzoi të specializoheni si kirurg i fëmijëve. Realisht unë jetoj dhe fillimisht specializimin kam filluar në qytetin e Pejës në kirurgji dhe aty kanë qenë fillet dashuria e parë për kirurgjinë e fëmijëve. Aty kum pa kërkesë të madhe që të profilizohemi, pe kirurgjisë përgjithshme kam kaluar në kirurgjinë e fëmijëve. Sigurisht një shtytje të madhe ka jep edhe ish kolegit im tani ndjer doktor Hysen Mazrekaj me pasionin që pesi duhet një kirurg i fëmijëve. Kështu që kjo ka qenë iniciativa ime e parë. E marrë me mend që është shumë e vështirë për prindrit me zgjedh kirurgun e fëmijëve. Po si e ndërtoni ju besimin me ta dhe sidomos me pacientët e rinj? Sigurisht çësia e parë për çdo pacient, e veçantë të fëmijët, është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme çfarë mënyre çosësh fëmijët, çfarë mënyre komunikon me prindrit që ata të krijojnë besim që diçka që është më e shëjta. Të kenë besimin të lënë në dorë tuaj. Prandaj komunikimi i mirë fjalë me profesionalizëm dhe etikë profesionali është qelësi i suksesit edhe afërsisë me prind edhe me fëmijën po ashtu. Afërsisht, a keni ndonjë shifër sa fëmijë keni operuar gjatë jetës? Zakonisht, ne i menaxhojmë dhe i monitorojmë llojin dhe tipin operacione. Sigurisht, numri tyne të arsillet përmi 2.000-2.500 raste që janë të operu me dhe tashtë. Raste elektive, ku i shtohë këti numri dhe raste urgente, sigurisht, kalon disa mijë. A mund të nga përshkruni një rast veçanërisht sfidus që keni pasur gjatë karrierës tuaj? Raste sfiduese edhe raste janë gjithmonë kirurgjinë e fëmijëve. Çdo rast që kemi të bëjmë me një fëmijë është rast sfidus për neve. Ne marrim me shumë seriozitet edhe shumë përkushtim çdo rast. Nuk ka rast të lehtë në kirurgjinë e fëmijëve. Prandaj çdo rast e marrim si rast veçan, po për mua janë raste mos sfiduese. Para 2 muajsh kemi pas një rast që është tumorit të fëmijëve të ne janë mas fiduse, si të mas ku janë tumore që përfshin që kanë lokalizim e shtrijet në dhe, kur kryen me sukses, ne jemi shumë të lumtur. Kemi pas një rast tjilë që para 2 muajve një tumor është eliminu nga barku i fëmijëve, një tumor mjaft i madh me kolegën të mi me shumë sukses. Është fjala për një fëmijë me një tumor të barkut. Relativisht veshkës të djathtë. Si ka shku operacioni? Mirë ka shku, ajtë mi, kom qef me përmend emrin, dy fëmijë të tjerë kanë qenë njëtë në dhomë, identik, dytë realisht kanë qenë për i pes, dhe mirë, jem shumë i kënaqur me operacionin dhe post-operativ tash. Nëse mund të pës, ose nëse mund të bëjmë krahasime, apo ka raste të shtuara me tumore tek fëmijët, apo sapi prekun? Krahasim ndër vite. Si lami e veçante, punojmë edhe onkologjinë edhe tumore tek fëmijët, ka mjaft raste që kemi punuar më parë dhe tani nuk shoh në incidencë në rritje sa i përket rasteve tek adultët apo tek të rriturit. Janë raste mjaft, por ka raste që janë të avancuara. Ka raste që janë të shtyra që prognoza është shumë më e dobët. E përmenda parë, një të dhomë dy fëmijë kanë qenë, njëri ka qenë rast tepër i avancuar dhe i vonuar, kështu që kur ka raste të tilla na nuk ndihemi të lumtur. A mund është me nda me neve një histori suksesit të paharrueshme nga karriera juaj që ka lënë gjurmë të kju? Sigurisht ka shumë rast, se si rast vetëm menduarit mendja janë ka lënë gjurmë, se cili rast. Se cili rast është në sfidë vetë dhe lënë gjurmë. Për mu është me nësi një rast që mbetën në kujtes, ka ndodha e në vitin 2010, një fëmijë ka dlinë me një anomali, me një keqëforimin të lindur, dhe vërtet ka qenë dhe vështirë dhe me patë fëmi. Edhe kjo anomali e lindur, kjo keqëforimin e lindur, është malformacion limfatik, që duket sukur fëmija të ketë edhe një kokë tjetër. Pralisht, kemi qenë preokupum, mas 2-3 javë fëmine kemi, fëmija është operu me shumë sukses,
edhe kemi për cilë, kemi bo një follow-up, ose për cilë klinike për disa vitë. Fëmi është rritë, edhe në them drejtën për 10 vitet e fundit ma se këmë taku. Kujdestarin që ishte para një muajt, lajmërohet një nanë me një fëmi, thotë po të presim doktor në koridor. Edhe po interesohet, thashë, çfarë mund t'ju ndihmoj zoj? Nxjerri fotot të atij fëmijë që realisht para 14 vite, i shard nana, i shard babaj, edhe djali që une nuk e njifësha djali, të ke kysh djali që kjo peruti, kishë sjell me veti certifikatën e notave, kjo kishë kry tani shkollën në fillore, ishte moment mjaft prekës. Kishte vetëm një lezion, një prerje në qafë, bëm disa foto, edhe tha, unë jam kjo. Krejt tjetër nuk i kemi tregu, se mos mu bolizu për i thmive tjerë, që vetëm e ka një shenjë madhe, një cikatriks në qafë, për ndryshe nuk dalohet për i thmive tjerë. Kur ka lind, nana thëtë, kam qeni abuzuar një mënyrë, se s'këm dasht as ta shofë fëmijun. Ndërsa, pas operacionit, a i fëmijë është rritë, ka qenë ndër nëzansit më të mirë shkollë, me befasoj me certifikatën që ka kryt notave, ishte i shkëllqyrë. Tani, the, unë e kom dëshirë të bëhem mjek dhe bëhem disa fotos bashku. Nana, për 14 vitet, nuk i ka të regu kur, cilë është mjeku, që ka pasaj, kur s'ka ditë që në herë ka qeni operum. Pra ndaj, e shfizej rastin, ja të regoj historin, shkum bashk në dhomën time, detalisht i spikum gjanat, edhe a i kje shumë i lumë të në përmuke moment shumë preks. Pra dhe tani, kur e përsëriti është moment vetë përtejt preks për mu. Po, qëfar operimesh janë më të shpeshta për të cilat vinë fëmijët Kosovarë të kju? Edhe, do shta pëse shkaktohen këto? Për ka shpersia, kemi patologjit lojlojshme të fëmijët. Kryesisht janë rastet ndanë ato urgjensa, që janë raste akute dhe ato që janë raste elektive, ose që presin që janë keqëformime të lindurat. Saj përket urgjensave, në rendin e parë hynë zora e ferbet, apo krimthi, apo zora qore, që ka patologjin më shpesht dhe bënë shtypje përqinën dikun rreth 40% rasteve. Ma ndaj vinë hernit, apo shemjet të fëmijit, lidhjet e zorve, invaginacionit të ndryshme, se futja një segmentin tjetër në zora, kështu me radhë. Këtu janë urgjensa që vinë zakonisht shpeshta. Cilët janë shkaqet, shkaqet janë lejlojshme. Për shemëll, të apendiciti nuk ka nëjë, apo të pezmetimi zore, nuk ka nëjë të legji, po me ndohet që ajo përshim zakonisht moshat e fëmijëve 15-19 vjeç, dhe me ndohet që ushqimet e thata, ushqimet industriale, pa fibra, mund të jeni shkaktar e paraqitjes më shpesh të apendicitit ose zore. Po ashtu dhe mënyra jetesës, po ashtu dhe infekcionet të ndryshme, virozat, parazitet, edhe ata që konsumojnë ma te për fara, ka një probabilitet, një incidencë që kanë ma shpesh të shprehu në zorën qërë se sa të mi tjerë. Doktor, po si e përbaloni ju stresin që ja u shkakton puna edhe operacionet e gjata edhe puna me fëmi që nuk është hiqe let të merim me ta? Vërtet, unë nuk mendoj që është punuarit me fëmi, operimi fëmive, diçka stresuese. Kishë me qenë për mu stresuese, se kur të mos kisha pasë në i ditë në operacion që mos më marë me kërshu, ajo është për mu stres. Kësha thonë, që ka pëndodhë me mu? Se s'mina mes një rast minimu, një fëmijo që ka nevoj për mu. Kjo është për mu stresuese. Nërsa, kom shok të profileve tjera që punojnë në shpesh i pës, si që jetën, si zhvillohet jetë aty në mas orës 4. Për shkak që mjeku, profesionisti, kirurgi, nuk ka kohë lirë në bas ditë dhe gjithmonë një në kontakt me pacienta, gjithmonë i vizitan një në kontakt me të pyt për ta, je interesu me gjithmonë një vazhdimësi i përkushtum dhe i tyre. Mendoj që kjo nuk është vështërsi, mendoj që është privileq. Këta e konsideroj si privileq. Cila është pjesa me vështire punësuaj edhe si menagjon e ato momentet e vështira, ato momentet e sikleqme? A si rasi që e përmende më herën, do shta? E sikleqme është kur në momentet saktume se si do organizëm është rasti veçantë, edhe sa dhe që e bojnë një plan, na e kemi planet operative që e bojnë edhe diskutojmë zbashku me kolegë për qasit operative. Edhe rukët, jo në gjajshëm, them edhe rukët edhe qasit që e bojnë, prerit që e bojnë, jenë gjajshëm, su kur këta pilotet që fluturojnë që i kanë sakt vine e lëvizis, në që sakt i kemi vine prerjes, vine incizionit,
ku do të prejet, qka do të prejet, qka do të hapet, cilat organi, qka do të gjejmë aty. Por në momentin caktume, kur shofim që fëmijë, masi fillon hapja, masi hymë mrena të abdomenit tyre, mrena barkut, shojmë patologjia që ka njerë shumë e rome zhjithë, atër vetë përtet eksistojnë disa momente ku na nuk jemi të knaqëm, jemi të preku. Kjo është për mu sfiduse, por mundohemi gjithmonë të bëjmë më të mirë. Po, për kumtimin e lajmeve të vështira, si ja u tregoni familjarve, si e zgjidhni mënyrën më të duhur për që të treguar? Kjo është diçka shumë e veçantë. Është shumë e veçantë, sidomos për rastet kur lindin me kështë formimi të lindura, ku probabilitetja ose gjasat për me vdekë mija janë shumë të larta. Por, nëse kemi një komunikim sinqertë, nëse i tregojmë prindve që fëmijë ka një animali, ka një kështë formim të lindur që është dekiprurës për fëmijën, dhe gjasat për me dalë për këti operacion janë shumë të larta, atëre prindi në diskutim me neve, ka qasje shumë pozitive pra nanë, sigurisht që është e dhimshme, por gjithë një kemi përkrajën shumë madhe nga prindrit. Ndodhë shpesh që edhe mas operacionit, edhe mas shumë viteve, edhe se kanë humbë fëmijën, ata kanë një raport shumë të kanë shumë neve, shumë mirë. Ndodhë që shpesh edhe takohemi, edhe përsëritim gjanat, ose i diskutojmë ato momente që vërtet në vështira, që është një kujtese pashlyre dhe për mua dhe për prindin. Si gjeni motivimin edhe si e mbani pasionin tuaj për kirurgjinë pediatrike, veçanërisht pas një sfide? Motivimi ka motiv më të madhë se sa kur del fëmijë për spitalit dhe për qafë. Unë me ndaj që s'ka motiv. S'ka diçka më në rëndësi kur e pështon jetë. Edhe vetë tash kur flasë është shumë emocionali kur ishe ata të mi që shdo dit dalin të lumë të në busqeshu një këthejnë jetës. Edhe krejt të të falimdru, ty si mjek që tuk e jetë mundësia që me ndërhy, me pështu jetën e fëmis. Unë mendej që na imi njësë me fatë, na imi njësë privilegjum. Oshë kjo prekse, gjdo pytje që realisht që e bënjo shumë prekse, për shkak që kanë bajmanën emocionale. Na nuk jemi vetëm kirur, na imi edhe prind. Ndrojmë pak temë. Sa është e rëndësishme teknologjia në punën që ju e bëni? Të më thonë, pajiset moderne, edhe sa ju ka ndihmu për mirësimi teknologjisë, prurja aparaturave të reja në pediatrin të shedim që kemi një spital me standarde të larta, evropiane e botërore, sa ka ndihmu kjo në cilësinë e shërbimeve? Sigurisht, vetë objekti ku tani jemi të vendosur në punojnë e klinikën e re të kirurgjisë mjeve, që qëtë Shek Fatima, një projekt shumë i mirë i realizumi përkryer, jo vetëm si ndërtes, po dhe kushtet që i kemi ato në kushtet tjerë zakonshme, sigurisht që ka rritë edhe suksesin, trajtimin, diagnostifikimin me ko, duke bazuar edhe pajisjeve diagnostike, qaseve, salave intraoperative, edhe kushtetve që ata thmi sa ma parë qkojnë në shpe. Kjo është diska shumë e madhe, është diska që ju ka dhuru fëmijëve të Kosovës. Kjo ka karakter kombëtar dhe shumë është më rëndësi ky zhvillim. Mendojmë që na si staf që jemi tash mundohem që t'i ruajmë këtu, që t'i zhvillojmë dhe t'i avancojmë më tutje me metodat përsosura diagnostike. Doktor Gani, ju në përvojën tuaj, do më thanë keni vizitu spitale të ndryshme të Evropës, ndoshta edhe jeni... Po, në gjatë edukimit kemi pas fatin që t'edukohemi, trajnohemi gjatë edukimin specialistik në disa shtetet nërëshme. Unë e kam lëvizja me eduku në disa shtetet të Evropës, të Afilope, Austrisë, mande Hollandë, Suedi, Gjermani, e kështu me radhë. Se se i për tyne ka jep kontributin maksimal saj për këtë edukimit tonë. Edhe tani kemi raportet dhe vazhdojmë këtë bashkëpunim. Po, këtë bashkëpunim është i pashmangshëm dhe është qelë si suksesit tonë. Edhe tani kemi bashkëpunim ku shumë profesor vinë për qendrëve të matë na, ku operojnë zbashku me neve disa anomali të ralla që ne nuk i kemi atë kompetencën ku jënë raste unike, ku jënë raste shumë të ralla, vinë në ndihmojme dhe i krymë zbashku. Pra ndaj, qëllësi janë, ose ideja janë është thmit tanë që kanë anomali të ralla, mos të trajtojnë jashtë vendit. Motivi janë, është vetëm një, që ata thmit duhet të trajtojnë këto.
së bashku me profesionistët që kanë përvojë. Ne që disa vite për rastet e tila, ku jënë me anomalit shumëta, sjelim mjek nga bota, që jënë mjek eminent, së bashku me neve, operohen. Pranda jënë dy përfitime. E para, nuk shkojnë pare për i bugjetit Kosovës për trajtim jashtë vendit. E dyta, që gjatë ardhës këtyni profesionistëve, edhe na vetë perfekcionohen. Krijon për ato patologi është fjallë që është e rafë. Pranda e benefitet jënë të shumëta. Po, këtu dhe ishtë të dalë. A ka dalën kushtet në spitalin e pediatrin e fëmive, ose në kirurgjin e fëmive me spitalet në Evropë? Them të redrejten, asë një gja nuk mundon krasuar me një klinik që është në Graz, në Vienë, apo në Rotterdam, që këmë qenë disa në Erasmus Hospital, është ndërqenër kliniken më të njoftura në Evropë, them drejten asë gja nuk është ma ndryshe sasa që është atje. Jënë disa kushtë saj përket materialve shpenzuese që nuk është i njëti nivel, po saj përket kushtëve të punës ose pajisjev që kemi, e saj që kemi të njëti nivel së kushtë që është në Rotterdam ose në Berlin ose në Graz. Si për një balancën mes punës edhe jetës duke pas parasysh karakteristikat e profesionit tëndë, sa keni ko për familje edhe për jetën pas punës? Shpesh ndohë që fëmijë të vinë vizitojnë spital, për shkak që në shpesh të mund t'i shata. Dhe me thonë, shumë moment jë më prekë se kur me dash me ndajt me mua, ta du në me anë spital. Du në me qëndru me mu. Po kjo është jeta ime. Kjo është qmimi që në duhet paguaj të jem një kirurgi sukses që mëse ti në bëj kombi të tim. Momentet e rala që i kam të lira, mundohem që të levizit të ecin. Më përqen bjeshkat, më përqen hajkingu, këtu e në kur kam në i vikend të lirë mundohem me ecë. Dhe me thonë, kjo është e vetë nga dhe periudat saktu me një ditë, dy ditë, i kim bregdetin shqiptarë. Okej, doktor Gane, faleminderit shumë për intervistën e këshillat. Faleminderit, ishte kënaqësi ime. Spitali Kestrina në Hajvali, cili është hapur nga ginekologu i njohur kosovar Femi Ameti, ofron shërbime specialistike nga ginekologjia dhe obstetrika dhe kirurgjia. Vetëm gjatë këti i viti kanë marë shërbim me mira pacient. Ne kemi realizuar një kronik në këtë spital për të parë nga afër shërbimet të cilat ofrohen aty dhe për të biseduar me profesionistët që realizojnë këto shërbime. Ndiqeni kronikën. Jemi para spitalit Kestrina në Hajvali, i cili është hapur nga ginekologu i njohur kosovar Femi Ameti. Në këtë spital, ku ofrohen shërbime specialistike nga ginekologjia me obstetrik dhe kirurgjia, vetëm këtë vit kanë marrë shërbime mira pacient. Ne tashmë do të hyjmë brenda dhe të bisedojmë me ekipin e doktorëve dhe të shohim nga dora e parë shërbime që ofrohen këtu. Shkojmë. Kestrina, do në si emër, ka fillu si një ordinatë gjinekologike, vitin 2002. Aty kemi shërbyu deri në vitin 2020, do në thamë, për një periudhë madh mjaft të gjatë. Në vitin 2020, është hapë spitali Kestrina. Na jemi mundu, në basë mundësive dhe në kapacitetet që cilat i kemi pasi, jemi mundu me ba një ambient të punës i cili do të na shërbente për trajtimin e pacientëve. Gjithashtu jemi pajisë edhe me aparaturë moderne e cila na normalisht na lehtëson punën edhe na garanton edhe suksesin e punës të trajtimit të pacientëve. Po Spitali Kestrina është licencuar për shërbime në lëmin e ginekologjisë dhe obstetrikës. Gjithashtu është licencuar edhe për shërbime në lëmin e kirurgjisë përgjithshme. Dhe në kryon, sa i përket lëmis e ginekologjisë dhe obstetrikës, kryon gjitha llojet e, po me fillimisht kryon gjitha vizitat ginekologjike dhe obstetrike, kryon gjitha llojet e ndërhyrjeve operative të lëmit të ginekologjisë, gjithashtu edhe lindjet me prerësi cezerane, lindjet normale, prej lëmit të kirurgjisë kryen intervjime kirurgjike, do në të kirurgjisë përgjeshme abdominale, pastaj lëmit të kirurgjisë plastike dhe lëmit të kirurgjisë torakale. Këtu trajtohen, do në thonë, lindjet si ato normale, gjithashtu dhe lindjet me operacion,
pastaj bë trajtimi të gjitha smundjeve ginekologjike, tu fillu prej atyne matë leta, dhe mëse që janë cistat, miomat, tumore tjera benigne, edhe gjithashtu deri te trajtimi i operacioneve për smundjet malinje, ku hynë dhe në kanceri i mitrës, i vezorëve, i qafës mitrës. Dhe thanë, trajton gjitha patologjit e organe gjenitale të femrës. Po tumoret benigne, normalisht nuk janë të rrezikshme për pas rasteve kur ato neglizhohen, nuk trajtohen me kohë dhe din të arrin dimensionet më dhatu dhe në ato raste din të shkaktojnë edhe komplikime si që rgjak djerdja, po dhimbja, po simptoma tjera. Ndërsa, sa i përket smundje malinje, ato normalisht që disa janë, disa lojët smundje janë që diagnostikohen ma heret, mirë po, disa lojët si që janë, si dhe mas kanceri vezorës, nuk japin simptomat të hershme dhe zakonisht gjitha pëthuj se shumica dërmuse e pacienteve vinë në stadet avancuara, në stadet avancuara smundjes, dhe natyrisht edhe trajtimi i tyre është ma i komplikuar. Vetëm vitin e kaluar i kemi pas mbi 60 raste me tumore të organeve gjinitale, me tumore malinje është fjala, dhe me kancere të organeve gjinitale, cilat janë trajtuar me sukses. Normalisht, mas trajtimit operativ, këto i nështronë edhe radioterapisë, apo kemioterapisë si pas nevojshme, po rezultatet e trajtimi kanë qenë mjaft të sukseshme në pacientit. Në spitalin Kristina, tani po bëhemi gati të operojmë një pacient 74 vjeçar, mashkull, i vërtetum që ka një smundje të rëndë, në kancer të zorës së trash, i cili me metodat diagnostike është vërtetuar që nuk ka depërtueshmëri nëpër organe dhe inde tjera për rreth. Mendojmë që operacioni do tjetë me sukses për shkak se smundja është zbuluar bukur herët me kohë dhe pritet që intervenimi tjetë me sukses. Po, sa e përfundum një operacion shumë serios të kancerit të zorës të trash ose zorës të drejt. Operacioni ka zgjatë dukun 2 ore gjysë, ka përfunduar me sukses, nuk kemi pasur asnjë lloj komplikimi gjatë operacionit. Disa vështërsi që ne kanë përcjellë gjatë operacionit kanë qenë lidhur me disa probleme tjera shëndetësore që i ka pasur pacienti, pse ishte 74 vjeçar, ishte pak se i moshuar. Unë jam i kënaqur me asistimin e kolegëve të mi, me ndihmesën që ne kanë bërë edhe ekipi i anestezionit përgjithshëm, anesteziologu me teknikët e vetë, kështu që çdo send ka përfunduar në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk është kjo një prej operacioneve më të rënda që kemi punuar në këtë spital, kemi punuar edhe operacione tjera në seri, operacione relativisht të rënda, ndoshta edhe më të rënda se ky. Fatmirësisht, asnjë dështim nuk kemi që sa kohë punojmë këtu. Në spitalin Kestrina kryen të gjitha trajtimet konservative, po edhe ato operative, cilat kryhen krejt botën. Në thonë prej matletave, dhe i ato që janë më të ndërlikuara. Një staf shumë i specializum, i cili trajton edhe shëron raste në mënyrë shumë profesionale, edhe me metodat më bashkohore, por edhe një trajtim shumë të, dhe thonë, të specializum edhe një trajtim shumë të personalizuar vërsisht prej rasteve që i kemi. Po dhe më tonë është një shumë lojshmëri, një larmi e intervenimeve, por edhe trajtimeve konservative. Okay. Thonë aparatura moderne na lehtëson dhe punën në spitalin tonë, të njëmi të pajisur me pajisit material sofistikume, i kemi përdorim përdoritëshëm dhe na lehtësoj shumë punën që sesi. Po pacientja cila tash do t'i nështrohet ndryrës operative, vuan nga kanceri i vezorës, një stadë mjaft i avansum, i smundjes, njëkosisht të pacientja është edhe
një kalkuloz, një gurin në mshikzën e tamthe. Do pas parasysh natyrën e smundjes, ajo do të operohet, do të largohet mitra në tansime gjithbezore dhe metastazat të cilat janë në abdomen. Dhe nënkosisht, do pas parasysh ndërjen operative, do të kryet gjithashtu edhe largimi i ilësës bashkë me gurin. Pasi që pacienti janë nështrot, anestezionit dhe në kryet i gjithë intervenimi. Ndërhyrja operative për shkak se te kryllej smundjes, sidomos stadet e avancuara, tumori është i përhapur, i përfshin, do të thonë, edhe mitrën, edhe vezorët, edhe din shpeshherë me qenë i përhapur edhe në përzor, në omentum. Kështu që gjatë ndërhyrjes operative duhet të largohet tumori primar fillimisht dhe pastaj të eliminohen, të largohen edhe këto metastazat cilat janë prapër në prapësirën e barkut, në njërë që trajtimi të përfundohet me sukses. Të gjitha shërbime që i përkasin estetikës, së edhe atyre invazive edhe atyre jo invazive kryhen këto, invazivet e përfshin operacionet, estetikën e hundës, gjoksave, abdominoplastikën, liposakshën, gjitha tjera, facelift, mid-facelift, blefaroplastik, një gomë gjonë, të më thonë sa i përket estetikës, gjitha operacionet kryo këto. Pacienti nënshtrohet gjithmonë analizave të përgjithshme, varësisht për operacionet, se ka dhe operacionet që bohen me anestezion lokal, të më thonë anestezioni e përfshin vetëm pjesën e cila ka me operu, edhe pastaj është ekziston edhe operacionet cilat zgjasin edhe më gjatë, edhe janë më të dhimbshme, edhe pacienti flenë në gjom, do më thoni në shtrot anestezionit përgjithshëm. Për anestezion përgjithshëm, pa tjetër që pacienti dohet të në shtrot analizave, incizimeve, që të mos kemi probleme gjatë operacionit edhe pas ti. Nëse kanë me bo abdomenoplastik ose gjoksa, pastaj gjoksat janë rritja e gjoksave me implante edhe reduksioni gjoksave. Reduksioni gjoksave është pak ma invazive se sa vendosja implanteve. Vendosja implanteve është ma e thjesht edhe incizioni është ma i vogël, kështu që nuk është edhe shumë problematik, sepse shërohet shumë ma shpejt, ndërsa abdominoplastika dhe reduksioni gjoksave këto kërkojnë pak ma te për kujdes edhe trajtim pak ma gjatë. 2 javë, ndështë edhe ma shumë, varët, sepse gjdo operacion ka komplikimet e veta. Asni herë, do më thonë gjdo herë, biseda e parë me pacientin, i tregojnë komplikimet edhe qka mundemi me arritë prej ati operacioni. Kërkesat ma të shpeshta, zakonisht pacientat kanë dëshirë ma shumë me i kry, do më thonë intervenime që shërohen shumë shpejt. Edhe zakonisht kanë dëshirë me i përmbush defektet, ndërsa operacionit që kërkohet mas shumëti edhe është ma pak problematik, është rinoplastika, operacioni hundës, edhe brow lift, liftingu i vetullave, i cili bëhet me intervenim kirurgjik, jo me pej. Një operacioni hundës, varsisht pacienti qëfar kërkon, ka kërkesat ndryshme, dikush dëshiron mësë me dalë jashtë naturales, dikur dëshiron vetëm me regulu devijimin, sepse ka problemet ndryshme me frimarje, ose dikush tjetër kërkan mësë me prek, do më thonë septumin, se nuk ka devijim, atëherë duhet të bëhet veç estetika, varësish ka kërkohet. Unë mundohen gjdo herë që me i qëndru afër naturales edhe me ju përshtat normalisht konstruktit të ftyrës, edhe mësë me qitë prej vetës pacientin, sepse ajo unë me ndoj që është ma e bukra, kurse cili duket njëtë, atëherë nuk është kurgjo interesant. Vazhdimisht jam në për kongrise ndryshme, edhe normalisht më kanë dimu edhe stajët, zilat i kombajt në Suedi, në Turqi, e në vendet tjera. Për atë arsye, me ndoj që ka me bu maksimumin, për arsye se e duket profesion. Spitali Kestrina ka një përvoj mjaft gjatë në trajtimin e smundjeve ginekologike dhe obstetrike, e gjithashtu edhe tyne kirurgike.
ekspertët cilët punojnë në këtë spital janë ekspertët cilët kanë përvojë mjaftë qatë në ushtrimin e këtij profesioni dhe normalisht që edhe kualiteti shërbimeve është në nivel. Biokimia si lami është mjaftë e zonë, po specifika e këti spitali merret më së tepërmi me shtatzanit, do më thonë me ginekologi. Kështu që është pakoja, cila i kapë disa analiza, që janë të përshtatshme për patologjinë me të cilën ne merremi. Aparaturat janë moderne, më tepër se 40 minuta se besoj që prapë varet prej numrit të analizave, ka llojet analizave që bëhen aty për aty për 2-3 minuta, po ka që e zgjasin shumë. Shpeshherë thonë, unë kom diku 59 vite përvoj. Çdo vit ka një analizë se kom su, është një bagazh bukur i madh, jo shumë i bindur, që prej këtujt nuk del asgjë që nuk është e sakt. Spitali Kestrina është spitali ku pacientët, çdo pacient që ka telashe të vogël të madhe ginekologjike obstetrike mundet me u trajtu edhe mundet me marrë shërbimin më bashkohor, më profesional edhe më të personalizuar. Tek ne e thashë dhe më herët, kryhen operacione të larmishme, për atyre që janë më të lehta, deri më të rënda, por se zgjidhje i bëhet që të cilët. Donë në këtë larmi, varsisht kush ku gjindet, gjithsesi që ekipi ynë i ginekologjisë dhe obstetrikës, në krye me profesorin Fermi Ahmeti, ka me marrë një trajtim shumë profesional, një trajtim të duhur edhe një trajtim që ndoshta edhe është mungesë për vendin tonë, por ndoshta edhe më gjerë. Kështu që këtu i kryjmë të gjitha, tash mos t'i veçojmë disa prej tyre, po okej, edhe mundemi me veçu diçka, është një operacion radikal që kryhet tek ne, edhe që është kryer shumë më herët edhe prej fillimit të punës në Kestrin, e që spitalet të tjera dhe në kanë ende janë në fillet e tyre, po kjo të ashtë të nashtë një përdeshmëri. Faleminderit që ishit me ne edhe në këtë epizod. Uroj të keni përfituar nga këshillat mjekësore të doktorëve tanë. Bashkë shihemi në epizodin e radhës. Mirëmbëçi.